Në fund të viteve 90 këtu banonin rreth 8000 banorë. Aktualisht, bashkë me Rrethana, Librazhdi ka një popullsi prej 60000 banorësh. Nuk do të filmoha. Ndryshe nga që mund të supozohet, këtu mbrëmjeve sheshi është i mbushur me njerëz. Kafenet që ndrojnë të hapura deri vonë. Mëngjes me kafe, me akullore, pastaj përfundojmë me pije freskuese. Pothuajse kjo është dita. Të ardhurat në Librazhd sigurohen nga punësimi në administratë dhe nga emigrantët. Por ka njerëz të kënaqur me jetesën, janë të lidhur emocionalisht me qytetin, gratë kërkojnë këndlojrash për fëmijët. Mendoj që në Librazhd është më mirë se në Tiranë, po që për neve që dalim këtu mbushur ky qytet, është më rregulli. Më freskët është. Njerëzit të dashur janë, shokët tu i kemi. Ratë parë që s'ka lëvizje makina që e kemi shpëtur shëshyrë zotit. Ti mungon dhe më të një këndoja është për fëmi, që besoj se dhe ishte shumë i nevojshme. Një këndoja është ku të argëto është atë të lozja. Resurset janë të shumta në rajonin e Librazhdit, me gjitha të në drejtim të turizmit është bërë pak. Po i kushtohet një vëmendje në drejtim turizmit, por janë shumë probleme, shumë kushte që duhen plotësuar që të ketë një turizëm të vazhdueshëm edhe në rritje. Të rinjtë nuk ndajnë të njëjtën përshtypje me të rriturit, ata nuk duan të jetojnë në Librazhd, thonë se nuk ka punë dhe do të emigrojnë. Çfarë mungon Librazhdit? Më fal, po nuk mund. Jashtë Librazhdit. Sa? Çfarë do bësh tu, si çfarë bën? S'ka punë. S'ka punë? S'ka punë. Jemi keq, krizë. Ajo që duket mirë në një mbrëmje të zhurmshme është realiteti tjetër. Shumë familje në Librazhd mbyllin darkën me një misër të pjekur. Unë jam vetë 7 ke shtëpia, nuk e përballoj dot, jam kom gjithë pa punë. Në vitin 1958, Librazhdi u shpall si një qendër e industrisë ushqimore dhe e shfrytëzimit të pyjeve. Sot aty nuk prodhohet asgjë.